me programin ton Shqipëria fiton arsimin, ne synojmë tre objektiva kryesore. Mm-hmm. Objektivi parë sigurisht ka të bëjë me rinin, që nga fëmijët deri tek të sapo diplomuarit. Në të gjithë tregusit e arsimit shqiptar, para universitar dhe universitar, për fat keq 8 ditët e fundit Shqipëria ka ecur mbrapa. Dhe arsyeja kryesore është sepse kanë munguar investimet në arsim. Investimet janë detyrë e drejtë për drejtë e qeverisë. Në këtë kuadër, roli i qeverisë që ju me modesti e quajtë arbitër është dhe duhet jetë shumë më i madh. Dhe pikërisht këtë propozon, këtë ofron dhe plani ynë, i cili është një plan konkret. Nuk ka aty asnjë premtim, por ka angazhime të mirë studiuara dhe të ndërmarra në kuadër të kushteve ku ndodhet Shqipëria dhe të mundësive që ka Shqipëria për dalë nga kjo gjendje. Nuk dua të zgjatem tek aspektet e para universitarit, por dua të fokusohemi tek kualifikimi dual në institucionet e arsimit të lartë. Tashmë e dim që kjo është një përvojë jashtëzakonisht e suksesshme e perëndimit. Gjermania shkëqen me këtë shembull. Kjo i mundson të rinjve jo thjesht të diplomohen, por të dalin nga universiteti praktikisht me aftësi profesionale për të integruar me njëherë të rregun e punës. Natyrisht që si çdo përpjekje ku futet edhe praktika, kjo është më e kushtueshme se sa thjesht dhe vetëm teoria apo sistemi vjetër universitar. Ne këtë e dim, sepse për shembull degët klasike siç janë shëndetësia, mjekësia, të cilët praktikisht e kanë të ndërtuar brenda, e kanë pas të ndërtuar që në fillim, që para qindra vitesh, idenë arsimit dual, janë dhe më të shtrenjtat, më të kushtueshme sa i përket mbështetjes financiare buxhetore apo mbështetjes financiare për institucionet e arsimit lart privat. Tani më e kuptojmë se jetojmë në një realitet ekonomik ku kjo na duhet të shtrihet të gjitha profesionet, absolutisht të gjitha profesionet. Nga ato që mund duken akoma si më teorike, për shembull juridiku, jo prekan. Po apo u pam në sy me njëri tjetër, po apo ekonomiku. Apo ekonomiku. Dhe në veçanti tek profesionet për të cilat ka nevojë më shumë tregu sot. Teknologjia e informacionit, inxhinierit dhe të tjera specializime me të cilat ne mund dhe duhet krijojmë mundësi të jashtëzakonshme për të jetën.